Përshëndetje Isabel. Unë jam kapitene. Kapitene? Po? Rëshket, vetëm jeti këtu? Po. Apo ke ndonjë tjetër me vete? Mami, ka një gocë. Shumë të vogël është kapitene. Wow. Wow. Ka një kohë e vrentur. Është gri, deti është me dallë. Laku jam kapitenja. Përshëndetje kapitene Isabel. Kapitenja jam mami sana. Po kënaqesh ti mami këtu? Sofia, hello Sofia. Sofia. Ej, s'na e parë fare kjo gocë. Kjo kapitene mami. O shpirt. Sa të bën ti mami? Po të gjiroj ty. Ok mami kapitene. Woo! O zemër. Po. Bravo mami. Ani, tu ka shumë kapitene, unë nuk jam shumë kapitene. Okej. Sofia. Hey, e ku është guri jot? Qe, që shë ajo gjë është pifur? Qa për thua? Hidu, Sofia! Një, dy, tre! Tene Isabel! Të guackën? Kush ishe ti, super kush? Wow! Bravo, Sky, bravo. Sa e fort që shenë këtë ti. Në linjë s'pule, e shumë kje spitali me jarru pani të im. Edhe e shpëton? Po. Oke. Super Sky. Wow. Sofia Sky. Bravo, Sky, bravo. Sa e fort që shenë këtë ti. Në linjë s'pule, e shumë kje spitali.